Ka nisur punimet për rehabilitimin e rrugës së vjetër nacionale Fier-Ballsh-Fratar me një investim të fondit limit prej 36 milion euro, e thënë ndryshe rreth 35 milion lek pa TVSH. Sipas të dhënave nga autoriteti rrugor shqiptar, segmenti ku do të ndërhyet ka një gjatësi prej 43.6 kilometra. Kjo gjatësi ndahet në 3 segmente, ku i pari nis nga Fieri deri në kthesën e Patosit me gjatësi 5.9 kilometra. Segmenti i dytë përfshin aksin kthesa e Patosit hyrje Ballsh me një gjatësi 17.2 kilometra, ndërsa i treti Ballsh-Fratar me gjatësi 19.6 kilometra përfshirë edhe qytetin e Ballshit me gjatësi prej 0.9 kilometra. Ky aks rrugor ndodhet në gjendje tejet e amortizuar, pasi prej vitesh në të nuk janë kryer investime për mirëmbajtje dhe rikonstruksion. Me gjithë shqetësimin, ankesat dhe kërkesat e vazhdueshme të banorëve, si edhe denuncimin e këtij problemi në media, pohojnë banorët e qytetit të Ballshit për televizionin Apollon. Sipas tyre, udhëtimi në rrugën Ballsh-Fier është kthyer problem deri në pamundësi, pasi prej 20 vitesh rruga nuk njeh asnjë lloj investimi. Gjithashtu, qytetarët e Ballshit dhe drejtuesit e automjeteve kanë pohuar se amortizimi i rrugës ka vështirësuar komunikimin dhe ka shtuar kostot financiare për shkak të defekteve që pësojnë makinat nga rruga e dëmtuar. Të interesuarit kanë thënë se udhëtimi në aksin rrugor Ballsh-Fier është kthyer në sfidë në kushtet e sotme, pasi mbart me vete rrezikshmëri të lartë për drejtuesit e automjeteve dhe udhëtarët për shkak të infrastrukturës amortizuar që mund të kthehet në burim aksidentesh, pasi dëmtimi i asfaltit është prezent thuajse në të gjithë gjatësinë prej rreth 25 kilometrash, ndërsa për investim për rikonstruksionin e rrugës Fier-Ballsh ata shprehen për televizionin Apollon se e vlerësojnë si të domosdoshëm dhe të rëndësishëm, por të vonuar. Tjetër investim, vizhber më para. Rruga Fier-Ballsh është domosdoshme, sidomos për komunitetin e Ballshit, ndikon në zhvillimin e sidomos për bujqësinë, në frutikulturë. Është një zhvillim shumë i rëndësishëm në afron me tregjet, me spitali, me të gjitha drejtimet. Në drejtim të bujqësisë, në ekonomisë së vendit. Është shumë e rëndësishme dhe domosdoshme për zonën e Mallakastës, që është një zonë që ka në mënyrë të veçantë zhvillimin e frutikulturës. Ndërsa, fatkeqësia më e madhe ka qenë që ajo shkretha uzinë që ishte aty, u prish dhe u shkatërrua shkoi për skrap, ku kishte me 10 dhe me 100 dhe me mira punonjës nga Mallakastra, nga Fieri, nga Patosi dhe gjithë zonat të rreth. Megjithatë, siç thamë edhe më parë, kjo rrugë duhet ishte ndarë shumë parë, sepse i vjen ndihmë gjithë zonës të Mallakastrit për vetë faktin sepse në berin e autostradës ka ngelur si gjep në vete dhe është e domosdoshme dhe jep një zhvillim më të madh të zonës, që nga problemet e frutikulturës, udhëtimit e të gjitha me radhë, për lëvizjen dhe transportin apo çuarjen në destinacionet e duhura për ekonominë e Mallakastrit. Prej 2 dekadash nuk është kryer asnjë investim në këtë aks rrugor, ku krahas dëmtimit të tejskajshëm, mungon siguria rrugore, pasi s'ka sinjalistikën e nevojshme dhe mbrojtëset anësore të rrugës, që janë dëshmi e qartë e aksidenteve me pasoja fatale. Projekti për rikonstruksionin e rrugës Fier-Ballsh-Fratar pritet të përfundojë në vitin 2026, sipas afatit kohor të parashikuar në projekt.